Ministri i Punëve të Jashtme të Qeverisë Shqiptare, Zoti Lulzim Basha, gëzon mbështetje të plotë dhe vlerësimin më të madh të kryeministrit të vendit, të qeverisë dhe mazhorancës qeverisë për punën e tij në drejtimin e Ministrisë së Punëve të Jashtme të Shqipërisë, për kontributin e dhënë në bashkëpunimin dhe procesin e integrimit të Shqipërisë në institucionet europiane dhe euroatlantike. Këtë ditë Ministri Basha po përballet me një farsë akuzash politike të armiqve dhe kundërshtarëve të korridorit shqiptar, të cilët shohin fundin e tyre të pashmangshëm politik brenda pak muajve që na ndajnë nga inaugurimi i veprës së shekullit për shqiptarët. Kryeministri dhe qeveria informojnë qytetarët shqiptar se çdo akt ligjor apo vendim që lidhet me ndërtimin e korridorit rrugor Durrës-Kukës-Morin është vetëm vendim i Këshillit të Ministrave dhe jo i ndonjë ministri apo zyrtarit të veçantë. Ministri Basha, në detyrën e Ministrit të Punëve Publike, ka zbatuar me transparencë të plotë, me përgjegjshmëri të lartë dhe përkushtim të madh, vullnetin politik të kryeministrit, qeverisë dhe mazhorancës për ndërtimin e rrugës Durrës-Kukës-Morin, si dhe të gjitha vendimet e Këshillit të Ministrave për korridorin shqiptar, të cilat janë marrë në përputhje të plotë me ligjet e vendit. Kryeministri dhe qeveria shqiptare, duke shprehur vlerësimin dhe krenarinë e saj për projektin e shekullit, që armiqt dhe kundërshtarët e tij e bllokuan për 8 vite me radhë, garanton qytetarët shqiptar se ajo ka qenë dhe do të mbetet e përkushtuar totalisht dhe tërësisht e hapur dhe transparente ndaj tyre, ndaj ligjit dhe institucioneve të këtij vendi në çdo akt, vendim dhe veprim të saj. Shqipëria është dhe do të mbetet vendi i shtetit ligjor. Korridori shqiptar do të inaugurohet në qershor të vitit 2009. Ju faleminderit.